Jemi kthyer sërish në studio me Djemtan, me Arianin dhe vetëm me katër vajza, të cilat po e them tani që nuk do të mbeten kaq. Do të kemi edhe një hyrje të re sot. Dhe Djemt kam përshtypjen filluan të flasin me një herë me njëri tjetrin, o hyrje e re. Fationi. Interesojnë akoma vajzat e reja. Edhe nga një kështu raki. Atë nga që raki rushja të rojzet. Jeni tamam në pension rini. Na jemi të pesë në fakt të tean edhe anën. Po presin fatin orë. Hyrja e vajzave të reja po e heq pak vëmendjen nga ju të dyja? Jo. Se cila vajz ka vendin e vet këtu në studio, jo vetëm vajzat, po ashtu edhe djemt. Kështu që nuk mendoj se ato heqin vëmendjen nga ne, marrin thjesht vëmendjen që meritojnë. Ana? Po tash dhe pak vëmendje nga ne marrin dhe pak na e heqin dhe pak ja u heqim ne atyre. Ja, janë të kundërta, dikush që nuk e ka në kurriz. Të gjithë dikush që e ka përjetuar në kurriz. Do të kemi edhe një hyrje të re sot, një vajz tjetër shumë interesante, ajo quhet Melisa. Ndjekim klipin e saj. Jam Melisa Leshi, jam 22 vjeç, studioj në Universitetin e Mjekësisë. Por nuk mund ta lij anësh edhe botën e artit, prandaj merrem profesionalisht dhe me kërcim. Vi në përputhëm sepse më pëlqen të jem e dashuruar dhe e kam pak mendimin të vjetë zemrën e ndonjërit aty. Një balerin që studion për mjekësi. Mirë se erdhe Melisa. Okej, sa të qetësohet Melisa, më thoni pak për shtypjen e parë të performancës së saj. Spektakular. Kjo është kjo që duam këtu, Bora. Kjo është... Duam edhe këta... Loj kërtimesh. Për ty e kanë sjell. Si po me duka quna tani. Tani nuk po di çfarë të them. Arioni që thot spektakolar, më spektaklit që përjetoi me anën. Gjithve na pëlqen edhe Fationi ndërkohë po mbronte veten e tij, në fillim pëlqente një rënan, pastaj anën tjetër dhe kujdeset për Melisën që ti veshi fundin. Melisa, ishte hedhje rastësore aty ra fundi apo e kishte për Fationin? Jo, ishte për Fationin. Ishte për Fationin. Më duket se si punon sniper i kësaj. Se për këtë duhet ishte ande. Për Eminin. Për Eminin. Ke kartë për shpësirë. Po të e pra, ti tani mundohesh për tjertë apo për vetën? Apo së të tërhoqë aty dhe se i varja? Të më thëmë pjesa e sniperit ishte vërteta dhe kjo dyta ishte shkuesi. Kishte si ti batute. Po, a, kuptoj. Kështu i bën batuta ti, domethënë gjithmonë drejtuar tjerëve. Po ashtu i bëj. Nuk mendon ndonjëherë për vete. Bësh batuta për shkak të vetë. Jo, po të intereson të kisha atë vetja, po s'më interesoi edhe thashë shoku për ne. Ah, okay. Po vajzat,
Çdo më thon. Performance bukur. Melisa shumë e sigurt erdhi në këtë sken. Shpresoj që vërtet të vazhdojmë me këtë siguri dhe të rëmbej zemrën e ndonjë djali ashtu siç e tha, ta përmbush misionin e vet. Melisa, ne duam të të njohim më shumë. Përveç se studion për mjekësi, na ke treguar tani që pëlqen shumë edhe kërcimin dhe nuk e lë pas dore as këtë pjesë. Të tjera gjëra çfarë mund ta tregosh për veten? Kam studiuar një kurs për aktrim. Merrem në kohën e lirë gjithashtu dhe me muzikë. Është diçka që unë dua t'i përkushtoj në të ardhmen, por që normalisht profesioni im i sakt që dua të kem në të ardhmen time është mjekësia. Po pse dy botë kaq të ndryshme? Ndoshta sepse ti e marr gjithë jetën tënde me kërcim apo jo? Ço e vogël. Ndërkohë vjen ëndra tjetër, do të bëhesh mjekë. Po, ndoshta fakti që universitetin e parë unë kam kryer infermierinë. Dhe në fillim ishte një shtys nga prindërit. Më pas duke qenë dhe karakteri im pak tip kurioz, më pëlqen kjo bota e mjekësisë dhe thash pse ta ndal me kaq, pse thjesht infermieri, duhet të jem diçka më shumë, sepse mundohem gjithmonë të kërkoj sa më shumë nga vetja. Dhe nuk e di, nuk jam munduar dot ti, ndoshta jam akoma e vogël, jam akoma re dhe akoma nuk i ndaj dot. Ndoshta do vi një moment që unë do të arrij ta vendos të ardhmen time në një pozicion të sakt, por për momentin më pëlqen të jem të e dy anshme, domethënë në dy botë të ndryshme. Se kjo hyrje jote në fakt këtu, unë jam shumë dakord absolutisht që ishte një hyrje tërësisht e veçantë, shumë e bukur dhe diçka ndryshe që me hyrjen tënde. Por megjithatë, ti që në fazën e audicioneve je shprehur që duhej patjetër kishe një qejf shumë të madh që ti bashkohesh këtij programi. Mendoje se ke diçka tjetër për të dhënë, ndryshe nga çfarë kemi ne këtu nga personazhet tan? Ndoshta gabom, unë nuk më pëlqen të gjykoj persona të panjohur. Jo, jo, më fol për veten tënde, pa persona të tjerë. Pse ti duhesh këtij programi që e kërkoj me kaq ngulm? Sepse unë di të jem më lirshme nga më shumë, domethënë aq sa pret publiku vet. Jo vetëm publiku, dhe njerëzit që jemi këtu, më djemë, vajzat, arjani. Pak më konkrete, çfarë do thuash e lirshme? Pa frikë gjykimi, as pak, sepse kam parë momente... Në cilin momente ke parë ti që unë kam pasur frikë gjykimin? Nuk më pëlqen të viktimizohem ana. Në një moment të caktuar, kur dikush krijon, unë nuk po them që ti duhet se zbën të ndryshosh mendimin publikut. Më kupton, nëse ti vjen këtu... Nuk më ndjen fare për mendimin e publikut. Po, pra ma je munduar. Jo, unë lëndoj në momentin që është përmendur, i vetmi moment që unë jam prekur, që unë jam tip që preken dhe dihet. Kush pak më qunat e din këtë pjestimen, ka qenë puna babit, sepse unë se kam, dhe si ishte viktimizim, ishte ndjenjë. Një sekund, nuk prek në pjesë familjare, aty jam edhe unë ndjeshme. Aty preka, si çdo kush të ke funi. Moment tjetër, por ka moment, si ka mundësi që anës në momentin e parë që mund shfaqet, le të themi, negative, në thonjë tek publiku, vjen në një rast të caktuar, në një epizod të ardhshëm, ku ti shfaqesh e mira. Më kuptam me i gjapë me një tjetër. Qa lidhje ka kjo? Po në rregull, mua nuk më pëlqen tilla gjëra, nëse ti nuk kryesisht je i luhatshëm në karakterin tënd. Kaq. Do shikojmë se sa jo e luhatshme do jesh. Pra Melisa, ti do mbash vetëm një anë, jo të dyja. Me dalin ka dy anë dashur. Je te ana pozitive apo te negative? Jam tek e drejta. Cila është e drejta? Po të shohim se e drejta pas syve tu. A tek e drejta? Po. Melisa më duket një personalitet i fortë. E besoj këtë sepse duke pasur ob kërcimin dhe artin, dhe më ka një shpirt të ndjeshëm, artistik, studion mjekësi, ka dhe logik dhe saktësi matematikore në arsyetim, që ose ti gësheton të dyja këto bukur, kam përshtypin atë akrobatsin që nga bëre këtu dhe u a bështyre djemve sa të vinë për dalë. Mirë, oke. Në fakt, me hyrjet e reja të kësaj jave, ne në fakt kemi pyetur djemt fillimisht se me cili do donte të dilte me vajzat e reja, ndërsa këtë herë po të pyes direkt ty, me cilin nga djemt do doje një takim të parë 4 minuta këtu në studio? Faktikisht... Nuk e di pse e pyeti herë. Baby... Si? Jo, po sepse e di, pse e pyet kot? I ta marri, Fatini, s'ishte imi. Jo, për dhe se e hëngri krimbja, po ku di, unë faktikisht në Fatini duhet e zgjidhe për një takim jashtë, por duke qënë se nuk i në epizodet e fundit, dhe më thënë këtë dëshirë kam shpreha që në audicionet e para, por janë shtuar nga një anë, janë bërë dy, dhe duhet i përbaloj të dy, anë sa duke. Welcome to the team, baby. Shë për momentin duhet e zgjidhe një takim 4 minutesh. Fatione. Po. Oke, po me cilin nga djemt nuk do dili as njëherë? Me Elvisin. Me Elvisin? Dhe vë thënë edhe momentin që e erdha kur, nuk as për ta përshëndetur, nuk e përshëndeta, ndoshta u tregova shumë... Po pse? Sepse... I se kanë Elvis, pse? Je ti Elvisja po ai? Jo, thjesht jam kurioze. Po mendoj që të është... Nuk sa gjë, jo vazhdo me mu, s'ka problem.
Ah, okay. Se më falënderit, do të them fund prapë, po thjesht të dëgjoj domethënë. Nuk më pëlqen persona që janë që nuk janë burrëror. A domethënë, sa nuk është burrëror e disi për ty? Prit, prit. Ta, ha. Jo, më thuaj. Kush të rënja burrërisë domethënë? Ku e vunë rreqës jam unë burrëror? Në momentin që ti më hove një takim me Shqipen. Dhe të lutem, nëse do mlesh vetëm një minutë të arsyetoj. Kena fanpage ti? Urdhro? Kena i fanpage Shqipes? Ta ke parasysh? Jo, akoma kam fanpage të Shqipes dukesh ti. Jo, zemra ime, gjë pak. Jo, shpëtëm. Unë shoh Elvisin, nuk kam parë Shqipen. Shumë dhe ndër si publik, unë kam parë, në fillim, para se të hyja këtu, kam parë vajzat dhe kam parë djemë. Dhe Shqipja, përveç rastit të fundit, që le të themi u skandalizua pak se filluan dolin gjithë nga skena, nuk ishte hera parë që Shqipja dilte nga vetja, si me ofendime, si me reagime të tepruara, si me tonë zëri. Dhe ti, përderisa siç unë apo gjithë tjerët para se të hyjmë këtu, e kemi parë përputhen dhe i kemi parë personazhet, përderisa ty të skandalizoj Shqipja, nuk të pëlqeu më si karakter apo ku diun, do ta kishe parë më para, më kupto? Jo të vish tut, shprehesh një simpati kundër Shqipës. Se nuk e mendon kështu. Okej, mendoje kështu që unë deri në atë moment e paskëm toleruar dhe i paskëm dhënë hapësirë të përmirësohet. Vjen një pik një që nuk i toleron dot gjërat. Një person dhe nuk është mungesë burrërie e dashur, por është të kesh kërkesa për veten, të kesh standard për veten. Shtesa tani ju burrërinë e përcaktoni në bazë të shkosh mbrapa dikujt jo, dhe mos të rresh të shkurt, dhe mos të kesh pik standardi për veten. Unë e dashur kam marrë këtu me 2, 3, 4 standarde ose qoftë dhe pa standarde fare, po gjërat e tilla nuk i toleroj dot shpirto. Edhe për partnere për vete, kur nuk jam unë i tillë, pse duhet pranoj Shqipen ose ty? Po pse pranoj në fillim? Shqipe ka përdorur fjalor akoma më të keq më parë. Shumë bukur, kam toleruar. Apo vetëm se ka toleruar biseksual, ora kam toleruar. Jo, deri në atë moment s'ka pas ofendime të tilla. Deri në atë moment s'ka pas Shqipe ofendime, atë jam çoruar. Ora të tilla ofendime. Përdor dhe çik trurin. Se do ta bëjmë temë edhe një herë prapë për dikë që është një sekond, se po bëjmë prapë javën e mëngjesit. Para njëri thuat ideali një akuz ka të fortë sa yre që s'ke burrë që është shumë e rëndë. Unë nuk e marr si fjalë. Atua, mund të thuash se jam dakord dhe ke bërë shumë gabim. Dhe pra, nuk po pëlqeu fare kjo këtu që ka erdhur dhe ka mundësi të vesh fundin kjo vajza, pastaj filloj të flasim se më duhet e mungesë respekti për gjitha. Po s'di ku të kapet edhe jo, kapet po se pjesa para që po e shikoj sikur jam në plazh, sikur jam në plazh. Vulgar vetëm nga mënyra e ti me Elisa se pas e kuptuar asnjë gjë ose e ke ndjekur pjesërisht emisionin, emisionet e tjera kur kanë qenë debatet me Shqipen, Shqipja nuk është kritikuar dhe nuk është penalizuar për faktin e ofendimeve të ngritjes së zërit të toneve, gjithë ato që ti përsërite dhe akuzove. Shqipja është akuzuar për një frazë të vetme, për shkeljen e të drejtave të njeriut. Neni një i kartës themelore, universale, botërore të Kombeve të Bashkuara, është që të gjithë njerëzit lindin të barabartë, pavarësisht gjinisë, ngjyrës apo seksit, edhe rras, edhe komësis. Kjo ishte, po në ato që tha tani se s'do i themi, o, Andi, s'po ti tani nga erdhe të tani, në nga i nga të bunë. E kemi që janë të përë në ato që ata shqipja, por ama agresivitetin dhe negativitetin që mund të këtë rëbuar shqipja të, a i ka pasu mund të shqipën nga epizodet më parëshme. Nuk ka lidhje, nuk ishte pëse të ngellë të vetëm në epizodet në fundit. Po t'i s'ke kuptuar se i përbesu të dhe me kësi, t'i s'ke po s'ka mendim këtu kush një mendim, një fakt, s'ka për mendim. Ne kemi diskutuar për mendim, ne kemi shipet e tjera etj. Ajo shiko, ajo në fakt po thoshte mendimin e saj për mos pëlqimin, po themi që ka ndaj Elvisit, po interpretohet kjo është shipet kurse. Jo, nuk ka lidhje fare, nuk po merret me përjashtimin e shipet, po merret me anullimin e takimit që ka bërë Elvisit. Jo, jo, me lista po të kemi gjë tjetër për anullimin e takimit me Elvisit e të rinjës. Bora, të lutem. Në fundit Elvis, të lutem. Në fundit fare, se dua ta mbyll edhe unë si temë, më vjen mirë që akoma Shqipja ka njerëz që mund t'i përcjellë këtu dhe të përcjellin fjalët e asaj, se ishte në rast operativ. Unë nuk thash që jam dakord me shumë gjëra të Shqipes, pra ma nëse nuk ke kapacitet të kuptosh gjëra që unë po them dhe do t'i interpretosh në mënyrën tënde, edhe po thoja. Po thoja. Më vjen mirë që Shqipja sjell fjalët e saj këtu në momentin që është munges dhe nuk është. Dhe më vjen mirë që e paska marr malli për studion, tani çështja është deri në fare që do të bëhet po mbyllë. Jo, do të sqaroj një herë mirë, sepse është disa ta herë që po rihapet tema Shqipes. As mos disu më vjen keq se do ta sqaroj edhe një herë mirë. Artiste dhe mjeke. Kam dalë në takim me Shqipen. I kam pranuar të gjithë ato që ka pas Shqipja, madje në takim i cili nuk është dhënë dhe më vjen keq për këtë. Janë përmend gjitha cilësit që unë vlerësoja tek Shqipen. Kam dalë takim.
Ajo që ka qenë këtu në studio ishte e pa tolerueshme nga unë. Të tjerët mund ta shohin si tolerueshme që ti jesh homofob, që ti je bullizues në shëndet. Okej, kemi diskutuar të gjitha këto, janë marrë vendime për gjitha këto gjëra, nuk vlen më diskutime të këtij tipi. Është pjesë e imja, nuk i takon. Listë luan se po drejtohet me programin tonë. Melisa, nuk ndukesh. Melisa duhet të ecë me programin. Jo, absolutisht po përpiqem të thash falënderi. Nuk përpiqem fare. Nuk përpiqem me ta ndrumë mendimin hiç. Nuk përpiqem me ta ndrumë mendimin hiç. A di pse se të marr konsiderat? Mersha në konsiderat, të ndroja unë mendimin me sekonda, po s'marë në konsiderat dhe nuk lovën të të ndryshoj. Qajtë dhe një, qajtë, dori pa gjumë, se s'marë konsiderat ti. Oke, mirë, ishte kjo debat, kjo mos pëlqimi parë të theme mes me Lisës dhe Elvisit, por në të shfarë nuk kemi parë në këtë program, kemi parë edhe Marisin me Anën dhe pasaj në fundë të përpashe. Dashuria me Lisa, unë nuk e urej, dhe gjë mua, nuk e dim se shtë do të dhe një fundë farë. Anna, si shkojava e parë me atë top fare, Bora. Në fakt, dua dhe pa kohë që të shkëputem nga rutina ime përditshme, meqense dihet që jam i lupse. Po jesa më shpejt, sepse suplementet do të opson në mënyrë të shëndetshme, pas një efekt anësor, sepse është 100% bio. Për këtë ka menduar kompania spanjolle Luminese në Barcelon, duke produar një produkt si pas të gjitha standardeve të bashkimit e Europian. Ana, ti si e përdore? Në mëngjes edhe në trek, dy herë para buke, apo jo? Po, krejt okej, vetëm se duhet të ndjekësh në mënyrë korrekte këtë zakonë. Mundohet të shmangësh alkoolin, sheqernat, brumrat, ndërsa të tjera du t'i konsumosh në sasi më të vogla, sepse atçaj në fakt këtë bën, redukton oreksin. Bora, më lërë të lutem se jam bërë si fiksuar alarmin vë aty në telefon. Nëse ti nuk harron dhe përdor në mënyrë të rregullt, mund të humbasësh nga 6 deri në 8 kg në muaj. Kutin e parë ta dhash unë, Ana, ndërsa të tjera do të duhet ti blesh në mënyrat e tjera të kontaktit, në adresën e Instagramit dhe të Facebookut, si dhe në numrin e telefonit që po shfaqen tani në ekranin tuaj. Ndërsa për të gjithë ju që ndodheni në 40 vende të Europës dhe SBA, suplementi mund ta porositni në luminesen.com. Kalojmë në publicitet.